që prej vitit 1904 në udhëtimin e Edit Durham binte në sy përshkrimin për xhamit. Ajo shkruante se qyteti Tiranës ishte jashtëzakonisht i pastër dhe shumë piktoresk. Xhamit ishin te masat të bukura, ngjyra ngjyra dhe të pikturuara me peisazhe të mrekullueshme. Xhamia e Tembeut është ndërtuar në vitin 1794, edhe që prej asaj kohe nuk është ndërhyrë asnjëherë brenda saj. Në muret rrethuese duken ende dhe sot shenjat e plumbave të luftës së dytë botërore. Që nga 1967 deri më 1991-shën, objekti i kultit shihet si një monument kulture që ruhet nga shteti, pa ju ndryshuar funksioni siç ndodhi me të tjera xhamit të cilat u shndërruan në vatra kulturore apo magazina. Këtë status ajo e mban edhe sot. Një prej monumenteve më të rëndësishme të kryeqytetit sot mbylli dyert përkohësisht për besimtarët dhe turistët, për t'u nënshtruar restaurimit total. Do të fillojë restaurimi i saj i pari gjatë gjithë këtyre viteve të jetës së saj dhe shpresojmë që me një restaurim deri në imtësi, shpresojmë se do të jetë prej atyre vlerave të shtuara që do të marrë atë bukurinë e saj origjinale e cila do të zbukuroj dhe qytetin e Tiranës. Dhe xhamia e Tembeut është në zemrë dhe shpirtin e çdo kryeqytetës edhe shqiptari, për vetë atë që ka mbartur në 2 shekuj e gjysë ose në 250 vite. Gjëndja e saj është degraduar. Muret janë me lagështira po afresket po dëmtojnë çdo dite më shumë. Gjatë këtyre viteve janë bërë ndërhyrje shumë të vogla vetëm për ta mbajtur ende funksionale këtë qendër të besimit musliman. Për Tiranën dhe qendrën e saj, kjo xhami historike mbetet si një nga vendet më tërheqëse në mas të atyre që vizitojnë kryeqytetin, të huaj apo shqiptar nga trojet e tjera, dhe ndërhyrja në të do të rritë edhe më shumë vizitorët.